Në çdo familje shqiptare gjenden qendisma apo centro të cilat janë përdorur ndër vite për dekor. Gena është një nga ato të reja që vazhdon të ruaj traditën familjare në punët artizanale. Këtë traditë sot ajo e ka kthyer në biznes. Ideja ka qenë e krijuar, ka qenë në trashëgimi nga familja. Unë që kam hyrë në këtë profesion kam rreth 8 vjet. Ka qenë trashëgimi nga familja ime dhe ideja ishte e lindur dhe thjesht ne po e zbatojmë dhe po e rrisim akoma më shumë produktivitetin e këtij biznesi. Nga punë me detyrim në komunizëm, sot është kthyer në mod, jo vetëm për brezin e tretë, por edhe për të rinjtë. Korça ka traditë dhe ka shumë të reja të cilat merren me këtë lloj artizanati, por në kohët e vjetra ky si profesion ishte i detyruar, sepse të tërë punonin dhe i krijonin me detyrim, ose duhet të benin se krijonin pajën e tyre, krijonin për shpite e tyre, gjithë shka. Kurse tani, shumica e bejnë dhe si modë ka yre, kanë dalë shumë produkte të cilat nuk e mërzisin këtë loj profesioni. Të merresh me këtë profesion për Genën është çlodhje, sidomos kur vlerësohet. Ndryshe nga koha që kalojnë të rinjtë të sot, do më thënë në për celulare, në për kafene, është diçka e veçantë. Por, kur shikon edhe që njerëzit e vlerësojnë dhe ka kërkesa për të parë se si krijohet puna e dorës, është diçka që të jep një kënaqësi ndryshe. Edhe pse një traditë e hershme shqiptare, ky profesion ende nuk është futur si lëndë mësimore në shkollat profesionale në vendin tonë.